Mbretëresha e shtëpis. Ti zje veç gruaja jem, je nana e fëmijëve t'mi. Bekim që Zoti ma solli njet, kurse dija sa shumë duhejti. Këtë rrugë me stuje s'prova pa fund. T'ju bëre paqe për zemrën, e dritë për shpirtin tem. Kur t'pash si non desh të ndryshë, jo veç me zemrë, po me respekt ma t'madh. Se pash dashnin që s'blijet me asgjë, atë që rrinë s'gjujt për fmit edhe kur vetë është e lodhun. Ti nuk e veç e mërë letër, je shtylla që mban ngrot këtë shpi. Duar tua mbajnë lodhjet e shtuna, po fytyra prap mban busqeshje për neve e kam pa. Si e mban shqetësimin mbrena, mos me nalan me një randesën. Si e falë zemrën pa hesa, e si e ban shtëpin më ndi si strep i botës. Nana e fëmijëve t'mi, kjo është madhështi, se m'busqeshjen e tyre jeton edhe dashnia jote. E çdo hap që ata hedhin jet, ka diçka prej zemrës tone aty mrena. S'ka me ta mat vlerën me fjallë bukura, se disa gra nuk përshkruan leta të ndjen. Si pacja pas t'u his, si lutja që t'mban këm ku lodhesh për jetës. Ka pas dit kur ndoshta s'ta kan thonë, sa shumë e vlerësoj sakrificën tëne. Po beso, i kam pa kejt, edhe lotët që i fshe mos me na rëndu. Dhe nëse koha na thin flokt, e jeta na lot më sprovat e veta. Du me plak pram të jet, tu pate ti jo veç gruan, po shoqen e shpirtit tem. Dashnia s'është veç fjale zjarë fillimi, është me nejt kur vin ditët e rënda. E ti ma dëshmove çdo dit, që shtëpia ndërtohet me zemër, jo veç me mure. Ti si e veç gruaja jem, ja manet ti bukur prej Zotit. Nana e fëmijëve t'mi, krenaria e kësaj shtëpie. E nëse një ditë të mpyesin qka ishte pasunia jote ma e madhe, ka me thonë ajo dhe familja që ngritëm bashkë.